thjesht, sepse nuk ishte një target lehtësisht i arritshëm. Ishte një person me shumë influencë, ndryshe nga zoti Breçani nuk e shikoi si një bamirës, unë e kam parë atë si një biznesmen me shumë influencë, njëri të lidhur me botën e krimit dhe kam prova për këtë. Për herë të parë emrin e tij. Falë, ta bëj një ndërhyrje sepse po patjetër. Po fundjavën e kaluar aty dhe shoh se sa njerëz që kanë një nevojë që shkojnë aty. Absolutisht, zoti Breçani nuk i kundërshton faktet tuaja. Un po them mendimin tim. Faktikisht e njerëzve që fillojnë vrasje në vend të policia nuk vepron, shkon për ta vrarë, ky reagon janë këto. Un di dhe informacionet që uhet tuaja për një atentat kriminal. Që fliteshin për 500.000 euro përpara se të ndodhte rasti vrasjes. Domethënë, dhe këto i kam të provuara, nuk i kam me burime, por janë Eni, për herë të parë, me emrin Ardian Nikulet jam njohur kur Prokuroria për krimet e rënda po hetonte për tjetërsimin e pronave në Shëngjin. Ardian Nikulet dilte në përgjimet e prokurorisë për arsye që unë nuk i di, nuk pati një akuzë zyrtare. Nuk e kam parë asnjëherë si një bamirës, ishte një person me shumë influencë, me lidhje të forta në krim të organizuar, në këtë fushatë elektorale po mbështeste kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë, për shkak të një lidhje të tij miqësore, jo për shkak bindjeve të tij politike, ndërkohë vllai i tij Arben Nikulaj mbështeste kryetarin aktual të Bashkisë së Lezhës, zotin Pierre Ndreu, i cili garon për një mandat të dytë. Dy vëllezërit madje kanë qenë edhe një situatë jo fort komode në raport me njëri tjetrin, por kishin problematika dhe hasmëri të shumta. Ju pyetët Bashk Fitojmë ka qenë për partinë Po thash kandidatin për kandidatin zoti Breçani, nuk thash vetë, sepse ai vetë garonte për një vend në Këshillin Bashkiak në siglën e Partisë Social-Demokrate. Jo, atë koalicionin Bashkëfitojmë po. Gjatë nuk e ka qenë po. Po, dhe mbaj përgjegjësi për këtë që them. Mbaj përgjegjësi për këtë që them. Shumë më shumë. Tani un mbaj përgjegjësi këtë që them dhe mund t'ua provoj me prova konkrete. Sepse telefoni ti është sekuestruar, të dhënat janë aty e të gjitha me radhë. Nëse motivi nuk është ky. Megjithatë, të shkojmë pak tek motivi Eni. Po dobësinë kanë gjetur aty sepse duke prit njerëz duke thënë voton e partinë më. Policia po beson fort për një vrasje për motive gjakmarrje. Por sigurisht nuk i përjashton as pistat e tjera që kanë të bëjnë me biznesin, kanë të bëjnë me konflikte të tjera kur ai ishte drejtori i Luiznit, sepse tani kanë ndryshuar emërtimet që lidhen me çështjen e pronave. Dhe sigurisht nuk përjashtohet as pista politike, po kjo është me vakta në gjitha këto pistat. Tani historiku i familjes Nikulaj dhe përplasja e kësaj familje me familjen Lekstakaj ose fisin Palaj, sepse duhet ta sqaroj, Lekstakaj është familja që është në konflikt fisi i madh quhet Palaj. Në vitin 97, pas një konflikti në një karburant mes Nikulajve, Qulajve dhe Lekstakave, ka nisur debati për 10.000 lekë të vjetra, që nuk janë paguar ose pretendoi që nuk janë paguar për furnizimin me karburant të një automjeti. Pas kësaj ngjarje, pas këtij sherri, është ekzekutuar Pëllump Nikulaj, që është vllai i të ndjerit Ardian Nikulaj dhe janë disa vëllezër ata, Arben Nikulaj e tjerë, dhe është vrarë dhe një pjestar i fisit tjetër. Kjo ka qenë ngjarja e parë dhe kjo është zanafilla e gjithë historikut, për shkak se un kam rënë në kontakt, ju thash, duke ndjekur një ngjarje për vrasjen e një oficeri policie, kam rënë ndjenjë të këtyre fakteve. Në shtator të 97-s, pra pak kohë më mbrapa, në të njëjtin vit, vritet Gzim Lekstakaj, i njohur si Raci, dhe është një personazh shumë i njohur në zonë, zoti Breçani mund na e konfirmoj, dhe Lauren Gjetja, djali i poetit shumë të njohur, i ndjerin Doc Gjetja, sepse ishte nip në familjen Lekstakaj. Në atë kohë dëshmitari kësaj ngjarje ka qenë Klodian Lekstakaj, i cili pati vriteshin nga afër të afërmit dhe kërkoi mbrojtje nga shteti, por nuk ju dha. Dy vite më vonë, pra i akuzonte Nikulajt, nuk thoshte emra, por akuzonte Nikulajt, mbrojtja nuk ju dha dhe kjo ngjarje pati umbyll pa autorsi. Ndërkohë që për vrasjen e vllait Ardian Nikulajt ka një të dënuar, por për shkak të moshës së mitur, me sa di ka kaluar me shumë pak vite burgim dhe u akuzua Elton Lekstakaj në atë kohë, por mori më vonë pa fajsinë. Në vitin 1999, sërish Lekstakaj ishi në Shënjestër dhe vriten Gjovalin Lekstakaj dhe mbetet i plagosur rënd. Është edhe sot në informacionet e mia në pamundësi fizike për të ecur Pjetër Lekstakaj. Dhe po kjo ngjarje dyshohej që ishte kryer nga Nikulajt, por autorsia u vërtetua që ishte gjagjaja Ardian Nikulajt sipas drejtësisë shqiptare, autori që kishte kryer ngjarjen. Por jo për motive gjakmarrje. Policia dhe prokuroria në atë kohë dhe drejtësia në fund fare tha që kjo ishte një ngjarje për shkak se zetoristi do punonte në të njëjtën kohë edhe tokën e njërës familje dhe tokën e tjetrës, pati një sherr për vetëm mbrojtje ndodhi kjo gjë.
Gjithë kjo mori e këtyre ngjarjeve vuri Ardian Nikule në qendër të gjitha këtyre konflikteve dhe më pas ai kishte influencë, arrinte të ndikonte në sistemin e drejtësisë, sepse asnjëherë nuk u mor në pyetje.